Pata premtuar miku tim Gaz Çaçi do të çoj me livadh të bukur. Edhe po e shikoj në opsionin si e shikon autori panoramën. Gazo, mund të vazhdojmë? Dhe realisht një nga super livadhet, jo po Dolomite, thot Gazi, jo po Korfuzi, them unë, nuk ka më të bukur se Shqipëria jonë. Dhe këtu vlen kolona zanore e këngës, po ku ka si ty o, Shqipëria ime, e bukur, a? Dhe realisht ndodhemi në një pjesë nga më panoramiket, ku miku im Gaz Çaçi realisht mbeti pa fjalë. Pa frym. Pa frym. Vëmendja në maksimum. Tamam pa frym. Realisht vend i bukur. Dhe si këto vende ka plot fare pranë Tiranës. Dhe jo më larg se 7 km. Jo më larg se 7 km. Legjenda ka të drejtë. Legjenda ka të drejtë. Prandaj ju ftojmë t'i bashkoheni grupeve sportive, cilado qofshin, por pa diskutim një ndër to është Maraton Albania. Mund të bëheni pjesë dhe të shikoni një natyrë të bukur, të virgjër, panoramike, që dhe vetë Picasso do ta kishte zilin për këto kolorite fantastike, për këto peisazhe mahnitëse ku ne ndodhemi. Kemi dhe Edin përpara, e kemi çuar para roj për të për jo për të hapur shtegun, se shtegu është i hapur, i shenjëstruar dhe po të ndiqni shenjat mund të shkoni deri në lumin Erzen, por Edi si eskort na bën që mos kemi ndonjë të papritur nga ndonjë kafshë e egër. Zbresim. Dhe vazhdojmë rrugëtimin tonë për më poshtë.